Faleminderit, e nderuara kryetare e Kuvendit, Nënkryetarë, Kryeministër, Zëvendëskryeministre, Ministra, Të nderuar deputetë, Kënaqësi të jemi bashkë në seancë të punës. Uroj të jetë e tillë dhe të vazhdojë të jetë e tillë në kontribut dhe në të mirë të shtimit të vlerës të qytetarëve të Republikës. Nga përvoja ime nga ana tjetër, sa isha bashkë me ju, deputetë të nderuar, e kemi parë shumë herë e me vite të tëra se ngritja e zërit nuk e forcon argumentin, në të kundërtën, e dobëson atë. Prandaj, këtu jemi për t'i prezantuar argumentet dhe faktet. Dy çështje për të cilat desha t'ju drejtohem nga ato çka u ngritën nga ju, të nderuar deputetë, në raport edhe me çmimet e derivateve të naftës, por edhe me çështjen e njehsorëve. Ligji për metrologjinë, pjesë e të cilit, domethënë për Agjencinë e Metrologjisë, në kuadër të Ministrisë së Industrisë, Ndërmarrësisë, Tregtisë dhe Inovacionit parasheh edhe vlerësimet, gjegjësisht verifikimin e jashtëzakonshme të njësive matëse. Më konkretisht, më lejoni t'ju informoj, në bazë të nenit 26 të këtij projektligji, në të cilin bëhet kërkesa për verifikim të jashtëzakonshëm, është themeluar grupi punues ad hoc nga ministria që drejtoj, nga dy përfaqësues të Agjencisë për Metrologji dhe në mbikëqyrje të Inspektoratit Qendror të Tregut dhe të cilët sipas kërkesave të konsumatorëve, të cilat deri në momentin kur çështja është aktualizuar publikisht nuk ka qenë as edhe një kërkesë tek Zyra për Mbrojtjen e Konsumatorit. Ditën e djeshme, ashtu siç e kemi bërë publike dhe do ta bëjmë publike çdo ditë të javës, kanë qenë 70 kërkesa për verifikim të njehsorëve, sot janë bërë 206 kërkesa. Verifikimi vetëm ka filluar tek Agjencia për Metrologji dhe deri më tani nga verifikimi, i cili në fund të ditës do të bëhet publik, se cilat janë problemet apo cilat janë domethënë teknikisht të identifikuara çështjet në kuadër të njehsorëve, nuk kanë të bëjnë me ndryshim deri më tani të vëllimit apo të sasisë së energjisë së matur, janë të tarifave apo të kohëve tarifore. Prandaj, edhe sipas legjislacionit në fuqi, edhe në kuadër të Ministrisë të Industrisë, Ndërmarrësisë, Tregtisë dhe Inovacionit, por gjithashtu edhe të Ligjit për Inspektoratin dhe Mbikëqyrjen e Tregut, këto informacione bashkë edhe me specifikat e analizës do të dërgohen te Zyra e Rregullatorit për t'u marrë masat. Ndërsa ky ligj i njëjti, neni 46 i Ligjit për metrologjinë, parasheh edhe sanksionet dhe dënimet për subjektet fizike dhe gjithashtu për organizatat. Më lejoni t'ju rikonfirmoj se ministria dhe Qeveria e Republikës së Kosovës nuk qëndron këtu për ta mbrojtur ose për ta mbuluar askënd, qëndron... Edhe një minutë ministres. Për t'u dhënë të gjithë qytetarëve dhe konsumatorëve mbrojtjen që u takon. Prandaj, edhe sipas kërkesave të tyre, ne në secilën shtëpi apo amvisëri dhe ku ka pasur njehsorë, ku kanë kërkuar verifikimin, verifikimi është bërë dhe është në proces për t'u bërë. Sa i përket çmimit të derivateve, ligji që përcakton marzhën e fitimit është i qartë. Marzha e fitimit përcaktohet në bazë të çmimit të importit. Jemi shoqëri importuese në sektorin e derivateve dhe marzha në vlerë prej 2 centë për shumicë dhe 12 centë për pakicë ka qenë ajo e cila është verifikuar gjatë këtij muaji. Më 4 prill skadon afati i vendimit të parë dhe jemi në përgatitje të vendimit të dytë me informacionet e zbatimit të vendimit të deritashëm, por gjithashtu edhe informacione të tjera dhe plotësimet që do të vijnë edhe nga dikasterët përkatës për mbrojtjen e qytetarëve.